Shtetet e Bashkuara i kanë dhuruar policisë dhe inspektoriatit policor të Kosovës 7 dronë të cilët do të shërbejnë për misione të vështira, vëzhguese dhe taktike. Në ceremoninë e nënshkrimit ku u bë dorëzimi i pajisjeve të teknologjisë së lartë, ambasadori amerikan Jeff Hovenier rikonfirmoi mbështetjen afatgjatë amerikane për institucionet e Kosovës. Given the extent of criminal activity, marë parasysh veprimtarinë e grupeve kriminale në rajon, këto sisteme të droneve do të jenë jetik për organet e zbatimit të ligjit në Kosovë, për të luftuar veprimtarit kriminale në tokë dhe në ajër, sepse këto pajisje do të sigurojnë mbikëqyrje, si dhe ofrojnë mbështetje taktike për misionet policore. Diplomati amerikan tha se ky dhurim është shenjë shtese besimit që Shtetet e Bashkuara kanë në Republikën e Kosovës për të kryer misione të pavarura në zbatim të ligjit. Ky donacion, si dhe mbështetja jonë e vazhdueshme për zbatimin e ligjit në Kosovë, pasyron për kushtimin ton afatgjatë për zhvillimin e policisë të Kosovës, si dhe të inspektoriatit policor, dhe është manifestim shtesë i besimit që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë në Republikën e Kosovës për të kryer misione të pavarura në luftën kundër narkotikëve dhe në zbatim të ligjit. Dronët do të jenë edhe në mbështetje të operacioneve të kërkim shpëtimit, në menaxhimin e fatkeqësive, si dhe në monitorimin e protestave apo trafikut. Donacioni amerikan për policinë e Kosovës vjen rreth 3 javë pasi ajo u sulmua nga një grup i armatosur serbësh në fshatin Banjsk.